Na i tregon më lart, nga lart Mariana çka nuk na ka psy. Ha. Ej, merret mendja buçka? Jo, më pse? Ua, si ju lui këtu jeni dhe jeni në krah kundër. Un jam rrit në përlume më. Ti aku deskur vërmë. Ne Maria. Oh. Kush më se gërmos shumë, dhe vetëm ata. Hajde, si do të kush kaç? Ja. Ne mos i fikëra. Ti nuk do të të. Do të të ndjesh. Kontrollorja e cilësisë. Shqip qas nga ka pësyri, Marjan. A ti e ke i para të të bushë dhe i kovë, që i kam pa që më rëmë. I dhe zhesi, që i ku koma. Se ka myshje dhe rëshket. E, se mund djeni dhe ndo një këshu. Të sarë. Në i diamant. Marjana, po na u desh në i qese ekstra, të nëndimosh dhëtë? Pa tjetër. Keqe. Aja atletja, që di sa ka aty? Cile atletja? Një atletja. Hajte pak ta hetë të aty të lutëm. E pek si uova e sa ishtë ajo? Bretkos. Mariana, ta që si me ndonë, këtë e ka bërë dikush nga ne, po ka ardhë nga largë, Bira Elbar. Elbar, gjithmonë me ne. Po kush me ndonë se e ka bërë? Ka e një bretkos atë... Po. E ka bërë ditea, thë? Mund ta këtë bërë dhe ditea. Dhe disa e keni perimetrin? Dhe e lartë nga këthesë. Po ti, nëse do të nga mundesh dhe të kontribosh, në cilësht janë të qeset dhe t'ikës. Ato po përndaj, okej. E, digje t'i ku janë të qeset? Po shtavamanet. Po shtavamanet, qeset që përdorim për mbeturina. Po. Prit. Qes. Do vitë të ndimoj ty! Po në që i kapë më dorën e djarë? Dhe ndërko më dorën e majtë. Mba qese. Dhe më qese. Da më dhe tja, morë shisha ujë, plastika, për të pastruar e lume. Dhe kapi më të? Dhe dhe shenë zërë, në këto në më në fjetës. Më futë e gjithë, i gjithë në atlete. Mos të fusim funksion në mune. Se s'kemi. Ta, jo, jo, kujdes, kujdes. Apo kemi atë të uanë. Shpre. U lava, unë? Shumë të pëse u lava. Jo, hape, hape, baj me të gjendur. Nuk rënë. Ta vlasë është atë ujim. Këtë zemë, zemë, zemë. Këtë zemë, zemë, zemë. Këtë zemë. Glodhëm një përbindë është tani. Yy, portofol, buçka. Portofol? Po. Si jetës. Thesar! Ka nëjë mënedhë. Në asë gjë. Nga dalës. Si zgjedhëm nëjë lekë. Më mirë në zire nga lartë. Bjëm dhe. Kjo është portofoli një zonje. Mariana. Diqa. Tu jemi. Në autobus. Nga dorë. Në shanë të kapëve. Falemderit, Mariana. A zi është për ti. Po si t'jevi? Prit. Kena i gura të përbëllat? Prit. Dëgjo, atë qesën Florian dojta lëshdiku aty. Po pra që mos të mbaje, opa. Pak në kemi ujtë, është plajmë. Prit, Marjan. Duar. Prit. Vazhdo, në? O, së dëshkita. Na.
Bravo. Thank you, Marion. O, bravo, bravo, Marion. Ti është aty. Jo, aty është ajo, ha. Unë mendova që s'kishte shumë kërë, po vetëm mund të mëjtë. Po, vetëm bajë kështu, hapë. Pa e kuqa, qarë është? Jo, është pompës. Është pompës. A, është dras. Dras. Ta mire bërë që se, apo shumë këtë javë, unë kemi ndo një të ardhur. Me të vjetë ndo një personalitet. A mund të vithë? Pa, po, besoj. Besoj. Po i djetë, i djetë. Ja, këtu për shumë më djetën... Ishte kësho, këmijash, lodrë këmijash. Qese? Ua. Ishte, ishte, ishte. Më kapën. Aja, po. Okej. Deni ku e kemi? Deni nga këtesa, po ikti, Marjana, s'ka gjë. Jo, jo. Se ti në ndimove. Zbrit se janë dhe, pa unë ujë. Jo, jo, më zbrit. Senza pjeta. Andi ka shumë buqë, andi ku është një këthes, që nuk qarkullon mirë ujë. What? Erda që të të ndimoj ty. Edhe si u mlidh ka ndoj insekte në të plastikët. Qa është? Mlidh ka ndoj... Nuk është kujka që. Ja. Rrit është e? Kjo është gome prerë. Gome. Qa thumi? Me siguri ka s'jel dhumi. Kjo atlete jo, që dhe lap. Aha, lap. Tërte qënë kile. Ta kuptojmë dhe qarë është? Top. Si që kam që të flërë? Të lumbac. Usta. I, nuk më banë më të kupë edhe këtë dhe ka hishë. Lim këtu. Sa më ka marrë malli për këtë qokolata, që vi pak të më të shirë. Oh. Këto janë ato qeset e vjetra. Janë ato që nuk ka zot që i tret. Kejt me janë të kida. Në mundu në së të një qarë. O buqko, ndalohet hyrje. Ndalohet hyrje, ashtë të shkujtë? Po. Bashmi i kanaqë. Tu që nga hurtë, zemra. Sa është? Si hurtë dhe shumë në thellë. Kërë kisha me gjata? Që është ajo? Tu pas ke nesë të nesë aty, e? Po, po, e pashë. Qa po përkon, qa po do me kapë? Atje. Zone frekuentume. Pikë se kapun. Në nësa rritëm. Kanace, birë. Jeshtë. Këdes mu s'ka në këshu elektricitet aty. Sa i bugër është këtë lungë. Po e si pak para. Kush? Valerë. Ah, kanace. Yyy, këpucë buqo prapë. I kam qizme të shkurtrave, po plus koj. Të e në të të tonë. Ytë. Ha, a, a. Në zhjuta, gropë thitëse. Ha. Jo, azë, azë. Në buqë kështë ka gropë thitëse me vërte. Që i zhjithë? Po. Në ngejtë në të. Dhe në gjithë e me pak të lartë. Kemi qësë të kërë? E kemi dhe në. Pampers buçko. Edhe atë. Plot. Dhe kjo thesa, po, dhe atë sipër.
Po që se bizë e operatori, një sërvizë. Ka kryuar... Normal. Ekosistem. Ekosistem, sa të thoshtë.